Kapiten Shaqir Krasniqi është ndër ata emra të thjeshtë që megjithse kanë mbajtur peshën e historisë, fatit kolektiv të popullit, peshën e lirisë. I njohim vetëm në çaste tragjike, kur bien dëshmor apo kur zien në prita të zeza. Në luftimet ball për ball, Shaqiri disa herë kishte mposhtur vdekjen, por plumbave prapashpinës në errësirën e një nate prillit të 2004-s nuk arriti të bëj ball. Ai që ngre dorë mbi luftëtarët e lirisë, nuk ka vend as në tokë, as në qiell. Drejtësia e bën të plot lirinë. Shaqir Krasniqi lindi më 31 janar të vitit 1976 në fshatin Grabanic të Klinës. Familja Krasniqi kishte ardhur këtu nga fshati Ladroviqi i komunës së Malishevës, prandaj edhe lagja ku vendos ajo e mori emrin sipas origjinës, lagja e Ladroviqve. Këtu në këtë fshat kanë lind kret këtu generacionet të reja. Djem të mi e kalim ferate, kalim shaqa, kalim qert, na imi konë vetëm. Ma eri për aty një që kemi artu, këmë qenë une. Edhe gjatë zhvillimit kohës, jenë rritë fëmija, kanë vazhdu shkollimin, kanë vazhdu punën, kanë vazhdu jetën, së kur gjithë tjerë. Shaqir Krasniqi ishte fëmija i treti prindërve, Jasharit dhe Lushës, të cilët kishin edhe dy fëmi të tjerë, Feratin dhe Fatimen. Si më i vogli që ishte, apo si që thuet sugar, ishte i përkëdhelur më shumë se të tjerët, sidomos nga ëma e cila nuk i ndahesh. La po, Shaqirin e kum dash ma fort, se gjithë e kum pas s'ka i veti, kur se kum largua. Edhe si më kanë 2 vjetë para tina, po në kina bo detyrat mësimet e shkollës bashkë gjithë, si në aktivitetet lira, si në i sport, si i në shku bashkë me Shaqirin. Në kanë shumë të lidhen me ta. Në vitin 1990, vdes babai Jashar Krasniqi, duke e lënë Shaqirin në një mosh kur ai kishte më së shumti nevojë për të. Pasi vitet 90 do të jenë vite të stuhishme për shqiptarët dhe vendimtare për fatin e Kosovës. Megjithatë, oda e Jashar Krasniqit, që kishte pasur rolin edhe të shkollës, edhe të edukimit të brezave të ri, e kishte brumosur Shaqirin me një ndjenjë të fortat dhe dashurie dhe krenarie kombëtare. Prandaj Shaqiri do të merrte pjesë në të gjitha demonstratat e asaj kohe dhe aktivitetet tjera kombëtare. Ai ka qenë aktiv edhe rregullisht në demonstratat, edhe unë vetë kam pyet. Shka po ngoni ju të rritë, shka po? Shka po ngoni të inklinë anë e anë, shka keni? Bëtë se azerë. Na e dim, edhe në shkollë kemë mësu që pa lyp drejten e jetës, lirin, kërkush nuk ta falas nuk e jep. Na jem ka lypëm drejta tona, drejta të komtare. Gjithë në për protesta, gjithë kë kanë dalë, Shaqiri e dalë i pari. Gjithë. A e dënë të jetën, e dënë të kombin, e dënë të Kosovën, për këte u dëshmu shumë herë. Dhe më thonë edhe si i ri, për së dëmas në Lëvizjen Popullore të vitit 90-ta ishte mjaft aktiv. Gjithmonë them ishte në ball të moshatarëve të tij, po shumë shpesh edhe me profesorat e vet, domethënë krahas nesh ai ishte në këto procese. Në muajin maj vitit 1990 në Leshan të PES është vra arsimtari Tahir Berisha, i cili ka qenë arsimtari shkollës tonë, a zëmbeta në Grabanic. Dhe aty ka pas qef Shaqirit e merë pjesë në vorimin e tina, dhe a shku me një grupë shok, po pa të kujnë shkut në Kliqin, a kon stacioni policisë serbe, dhe aty a hy policit dhe ka zbrit për autobusit, dhe aty e kanë rej brutalisht policia serbe. Po Shaqiri prapë se prapë ka gjetë rrugë të tjera dhe ka marë pjesë në vorimin e arsimtarit. Me një ndjen të fuqishme atë detarie, me karakter të fort, i shkathët dhe i vendosur, Shaqiri nuk mund të rinte e të sodiste luftën nga dritaret e shtëpisë. Për mes disa lidhjeve që kishte me veprimtar kombëtar, të cilët tashmë ishin pjesë e organizimit ushtarak,
Ai, së bashku me shokët e tij, në marsin e vitit 1998, ju bashkangjitën radhëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, duke ju përgjigjur kushtrimit të komandantit legjendar Adem Jashari. Nuk më ka orë një natë, kër ka orë të nesrit, ka thirë njët vetë i dytim, ka thonë adikë ju ka shkëjmë në dëmë shumë vesh në që ke, e kumë përkra, unë s'ku mujtën më është, vishë matë mundë se i në teme, e kumë përkra, gjithë. Edhe ju ka bashkan gjitë, ushtrijës. Me urdhër të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, fillimisht Shaqirin e komandojnë e pror në Jablanic, një nga bazat më të rëndësishme të ushtrisë çlirimtare të Kosovës për zonën operative të Dukagjinit, e udhëhequr nga komandanti i shquar Ramush Haradinaj. Shaqiri shquhet edhe për aftësitë e organizimit dhe vetëm pas një muaj veprimi në Jablanic e komandojnë antar të njësitit elit Shqiponja. Lufta zgjerohet edhe në shumë zona veprimi. Pra, këtu jemi në vendin e shtabit të operativ të Dukagjinit, dhe shtabit zonës Dukagjinit. Vend të cilin shumë luftar nga gjitha viset të Kosovës, nga gjitha viset shqiptare, kanë marrë pjesë këtu dhe në një farë mënyrë një natë, dy ose një javë si pas nevoje, gjitha grupet, sidomos grupet që kanë shku për armatim, kanë kalu këtë nej. Ndërta, dhe në të gjithë ata luftarë ishte edhe UKA, që unë do të quaj me pseudonimin që e kemi quajtur UKA, dhe ashtu kam qenë të thonë çdo herë. Me UKA-n jam të parën herë kom taku në vijën e frontit të Baballoqit si përforcim, sepse gjatë asaj kohë isha komandanti i vijës frontit të luftimeve këtu. Këtu prapa me e kemi qenë vendosur njësia speciale Shqiponit e Zeza. Këtu UKA u konë komandant i fshatit i emrurar. Kontaktet e para që i kemi bo me UKA-n i kemi bo në këtë fshat. UKA ka qenë një pror i rral, i ka trajnu ushtarët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës përgjësi Dukagjinit, Pashtrikut dhe Drenicë në këtë fushën këtu. Ishim njëherë në fshatin tim, Prokolluk, UKA me një shok të vetin me Kacolin, ishin të i trajnu ushtarët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. UKA i ushtrejke ushtarët për aksian edhe Kacoli për tërhekje. UKA thej konë për tërhekje nuk për i ushtrej se gjithmonë ne duhet me konë në aksian. Si karakteristike asaj që ka ditë, UKA ka qenë me shumë shok, UKA në ka ndashtë të gjithë shok, por ka ditë edhe të kryoj luftarët, të kryoj në ofër luftarët matë mirë dhe matë dalun që ka qenë këtu. UKA kur s'ka nguru, thamë, ka herë më ka botë më burna me fshatin tim matë e për UKA. Së gjithmonë, pak e ka potencu, e ka theksu shumë shpesh. Jam ushtari Glëgjanit, jam edhe ushtari komandant Ramushit. Këto kanë qenë të theksu në shumë shpesh. Kjo ndërtesa këtu ka qenë shtabi kryesor i fshatit Jeshniq. Tu, në këtë vend, kemi qenë si ushtarë, si fillim. UKA ka qenë si komandant i fshatit Jeshniq. Ne kam mësuar rinin e fshatit për montimin dhe qmontimin e armëve. Kemi qenë 280 ushtarë, në ka jetë një moral shumë të fortë. Kemi qenë, në kam suar që stërvitet për gjatë luftë dhe atë një fronti bashkë me të si më pas kalimit të kohës, atë luftës, të në që kam qenë une, në ka mua si individ, më ka ushtrua dhe më kam su dhe kam marrë një gradë pak matë madhe si policë ushtarakë. Me shtimin e radhëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të zonave dhe të fushave të veprimit, komandant Rapinin e emrojnë përgjegjës për rajonin dhe në njërën nga vendet më strategjike të pikave, në Carra Bregun e Ulët, te vendi i quajtur Gërdaja. Ishte bindje dhe besimi oficerve dhe ushtarve, se vetëm komandant Rapini mund t'ja dalë mban në këtë rajon kundër forcave serboslave. Komandant Rapini, së bashku me bashkëluftëtarët e tij, e mbrojtën me plot sukses këtë fushë veprimi, që ishte njëra nga pikat më strategjike të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës për këtë rajon. Këtu gjendemi në vendin e quajtur Gërdaja, i cili vend është në mes të Carra Bregut dhe Prilepit. Është një vend ku u zhvilluan lufta ose më mirë me thonë betejë tarpra mes forcave të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës dhe forcave serbe, të cilat ishin të vendosura në shkollën e
prej Lepit, të cilat përmes kanalit, ose ma mirë me thonë istikamit të tyre, ishin të vendosur në një shpi private, se cilat në vi nuk ishin largë nesh mbi afër, prafërsisht 200 metra, dhe luftonin balë për balë me te. Në këtë vend ishin të hapura istikamet këtu, përmes këti vendi që po e shiqojmë, deri në atë pikë në altë atje, edhe në ditën kritike me 25 qershor, në mëngjesin, kur unë e mora ndrimin, që isha si udhëhes i togit të 23 ushtarëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës, atë ditë me të marrë në këtë ndrim, erdhëm në vijën e zjarit këtu. Dhe posa erdhëm këtu në këtë vit të frontit, u zhvillu një luftë të rrept mes forcave serbe dhe ushtrisë shqiptare të Kosovës. Në atë ditë, me 25 qershor, ku u lëp edhe një përforcim nga fshati, atë ditë u ka erdhë këtu në përforcime. Dhe ishte qashtë trim edhe gucimtar, sa që unë i atërhoj ka vretin që mës tjeti shplum nga istikomi a shfarë. Por më të shuar e në kom, ka kërsit një snajper, i cili nuk ishë largë mbi 200 metra dhe roki uken në nësjetull, në onën e muajt dhe i depërtoj në onën e djathë. Drej sa, unë e kom dalë pe istikomit dhe fillova me të rek, a ju tërhoq një 10-15 metra ma përtë. Aty e pashë nuk ishë gjendje edhe kom kapë, edhe kom qitë në shpinë, edhe e kom quët dhe aty ku ishim në vendin e vendosër, ku e kishim pikën tonë të ushtarëve rezerve dhe municionit edhe sa dhe tjera. Aty e kom marrë një kerë dhe e kom dërguë dhe në shpital në Erzish. Momente prekse, momente dramatike, jeta e Shaqirit është në rrezik. Gjithçka vjet në funksion të ndihmës. Jemi në këtë dom ku disa ditë është bon kujdes edhe ndaj komandant UK-s. Ka qenë i vendosur pikrisht këtu pranë dritares në krevetin e tij. Operacionin e kemi kryer në sallën që gjendet këtu pranë bashkë me doktor Avdyl Krasniqin, i cili ka qenë operator i parë natyrisht. Unë kam qenë asistent i parë i tij. Në operacion ka marrë pjesë doktoresha Ileriana Hasaj dhe doktoresh Ryve Loshaj. Kemi konstatuar se bëhet fjalë për lëndime të zorë në disa vende. Pastaj ishte lëndu një venë e madhe në barkë, cila gjak dërë të shumë. Dhe predha kishte kalu edhe në përkoshin e krahërorit të tij dhe një farë mënyrë ishte një lëndime të jetë serioze. Nuk kishte zgjidhje tjetër, do të thonë ishte pa mundshëm me çudi kundër një spital tjetër. Këtë rrugë ishin të mbyllura dhe u dasht me hy me improvizu çka ishte e mundshme, me shfrytzu këtë dijen edhe këtë imagjinatën që në ato momente të vjen. Ne kemi fillu pas taj operacionin, kemi nalë gjak derdin, kemi hek dikun rrëth një 2 metra zorë për i trupit ti, mas ne kemi bashku zorë. Dhe gjithashtu dash me intervenu me qele dhe gjoksi, ne kemi përkujdes edhe mushkrin edhe murin e krahërorit dhe një operacion i cili ka zot një 4-5 orë. Dhe kërëm dalë për i operacionit, më kujtohë tani me ato koncentreti për gjakro dhe ju thash aty në kolegëve dhe aty në që ishën aty në spital, thash për dash ka më balafaqu edhe me kësi loj intervenimesh, në kësi loj kushtesh, por deshti Zotit dhe zdëgjo pa të shku mirë. Praktikisht isha si ndimse e doktor Avdylit edhe doktor Ilmiot, me qenë si punën më të madhe, ata e kanë kry, neve instrumentarë nuk kemi pas, mirë po u dashke faktikisht mjek jam e lutë edhe rolin e instrumentares, edhe të mjekës, edhe të ndimses, edhe në tërsi me gjitha forcat kemi punu, gjitha mundësit, gjitha punë që ka është dashtë më bo, mërënda spitalit ushtarak i kemi kërët. Fati ishtë që a ishte mjafti disiplinum, kujdesej i respekton të preferimet tana, do më thonë përmbajnë nga ushqimi për kohën e caktume, respekton të dietën, merte ilaqet, ishte shumë i fort, pas ranimimit kishë një vetëbesim absolut se do të shërote, do të kthehet në radhët e ushtrisë shërbimtare Kosovës, ashtu dhe si që ndodhi. Të gjithë bashklagjasit e mi ishin të kyqur rreth organizimit të spitalit ushtarak,
për t'ju ofruar ndihmë atyre të cilët luftuan për çlirimin e Adeut. Në atë ditë kur u ka erdhi në spitalin ushtarak, ne vërtet ishim të organizuar. Dhe pas 30 minuta u ka pati fatin dhe u fut në salën e operacionit ku mjekët ekip që ishte që funksiononte në këtë spital me përpikri kryen punën e tyre, në të cilin rast u ka kishte të shpuara zorët në 22 vende. Dhe në kushtet që kishim këtu, mjekët e devotshëm arritëm që Ukës dhe shokëve tua shpëtojnë jetën. Shaqiri e mposhti vdekjen dhe Novka Ukë, të cilën ja kishin vënë bashkë luftëtarët e tij, tashmë i shkonte më shumë se kurr. Pas një përmirësimi të gjendjes fizike shëndetësore me rekomandim të mjekëve, edhe pse me zemër të thyer, detyrohet të largohet nga Kosova, nga fush beteja, nga shokët për të vazhduar kurimin. Shaqiri merr rrugën për në Gjermani tek i vllai. Shaqirin e kanë qitë me skaf dhe në Itali. Në Itali e kanë marrë djem të agjës në Austri. Pe Austri e kanë marrën në Shtamberg të Gjermanis. Pe Shtamberg të Gjermanis falë një mjekut shqiptar që e ka kry kontrolat në Krefeld të Gjermanis, atje i ka bënë të gjitha vizitat mjekësore. Me gjithë se kishte pas edhe një tjetër ndërhyrje kirurgikale në Gjermani dhe duhej kohë që plagët të kuroheshin plotësisht, Shaqiri, pa e marrë veten mirë, vendos të kthehet në Kosovë, atje në mesin e bashkëluftëtarëve të tij. Shaqiri, edhe pse kishte ardhur për shërim këtu në Gjermani, edhe pse nuk ishte plotësisht i shëruar, vullneti, dëshira dhe vendosmëria e tij ishte që ai prap të mobilizohet në rradhët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe ushtrinë çlirimtare të Kosovës ta ndihmoi drejt për drejt në vijën e frontit. Edhe pas këshillave që ne si shokë ja bëm që të rrinte dhe të shërohej plotësisht këtu, ai nuk pranoi. Dhe se me datën 19 prill të vitit 1999, së bashku me shokun Fisnik Mushkolaj dhe pjesëtarët tjerë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, u mobilizua këtu nga Minihu, nga ky vend, dhe u nis drejt vijave të frontit në Kosovë në radhën e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Prej Gjermanie jemi ardha pet, unë me Ukën bashkë prej Minhenit, dhe në Koshare. Në Koshare jemi në datë, unë edhe Uka, në Ukën tjetër brigad, unë tjetër brigad, Ukën e kom lonë në Koshare, unë jom hi, a petë në Kosovë ka. Shtabi i përgjithshëm i ushtrisë së çlirimtare të Kosovës kishte planifikuar operacionin Shigjeta, i cili mendoi që të realizohej duke i dhënë goditje armikut nga kufiri shqiptar në drejtim të Kosovës. Në këtë kuadër, fronti i Koshares kishte për synim që të koordinonte me gjithë Kosovën, duke përdorur gjithë potencialet e mundshme për të çarë në drejtim të rrafshit të Dukagjinit, edhe për të lidhur deri në Drenicë. Ushtria po zgjeroi në intensitet, po krijoheshin fusha më të gjitha të veprimtarive luftarake të strukturave të UÇK-s. Komandant Uka përsëri vesh uniformën e ushtrisë së çlirimtare të Kosovës për të qenë një ndër protagonistët kryesor të betejës së Kosharës. Tash më kujtohet që Shaqir Kasniqi me një grup shokësh ose me kanë më ushtarak me folë kështu, nga afërsisht një numër për një kompanije, është ardhur në frontin e luftimeve në Koshare, edhe komandanti i jonë që ishte atër, që kishim dhe që është njërë, të shi zëtëri Rustem Berisha, më cektoj mu, tha, shko natyrisht me pseudonime edhe mere këtë grupin, kontrolloje edhe të sjellësh në front. Jam shkuar aty, kam parë të gjithë shokët, e më ranë sy, i bëra një, e bën përgatitjen, kemë bërë më zgaboj edhe gjutje, provë, këto ishin testa, ta kishin përgatitjen, po ne ishte meraku jonë që të dinim se cili kishte
me fjalë e njëjtë armën që kishte apo thonte në ajo që vinte marrë për shovë që e dije një. Uka ishte një djalë me trup të lidhur, e themin ne, tash trup i lidhur. Ishte kishte parë shumë të theksuara, të ngjyrë të zeza, syt i kishin të mpreft, ishte shumë i kthjellët, ishte inteligjent, i vëmendshëm, kishte një shpirt luftarak, ishte iniciator. Këto më ranë sy tek Uka. Është një ndryshim nga këta luftëtarë në frontin e Kosharës, sepse ka patur djemë këtu që kanë qenë në luftë edhe në 98-ën, brenda në Kosovë, po ka patur edhe djemë që kanë ardhur nga diaspora. Edhe ne si oficera, si profesionist, e shikonim dallimin ose ndryshimin ndërmjet këtyre dy kategorive, si më të thënë kështu. Tjetër gjë ndjenja patriotizmi dhe dëshuria e tjera ishte njëjtë, por ata që ishin kanë më herët në luftë ose për lëndime të ndryshme, ishin shkuar në spital, sikur një rast i tillë është edhe Shakiri që bën fjalë. Këta kishin përvojë, kishin iniciativë, ishin shumë gëzimtar edhe shumë të shkath, të gjithshëm, që më thonë më folë. Kështu ishte edhe Uka ose Shakiri. Edhe u kyçën i kam kyçur Shakirin ose Ukën, edhe shokët e tij në pozicione të formacionit tonë drejt për drejt me luftë. Gjatë fillimit të luftës të prillit të luftës së Koshares, për mua ka qenë befasia më e madhe ardha e Ukës në front. Besa sukur jo më befasur, mendova që vetë ka ardhur, nuk kanë gjendje me luftu. Mirë, po Uka me këmbgulli ka qenë që të merr pjesë në frontin e Koshares. Dhe mund të them ka ardhur si një porositë, sepse Ukën edhe nisha luftarët e Koshares kishin nevojë për luftarë të vjetër që kishin në farë mënyrë experience në frontet e luftës. E sidomos Uka isha ai që kishte një experience shumë të madhe. I kam kyçur Shakirin ose Ukën, edhe shokët e tij, në pozicione të formacionit tonë drejt për drejt me luftë. Kaluan ditët, figura e Ukës filloi të binte në sy. Binte në sy si një aktivist. Shumë i gjallë, shumë aktiv, i disponueshëm, më folë edhe fjalë kështu, edhe ishte i sakt në marrjen e detyrave dhe në zbatimin e tyre. Aty ku kom ditë që e kom Ukën, unë kur nuk kom dyshu që do të ketë thymje të asaj pike. Prandaj kam mjaftu në radio lidhje me një zonin e Ukës, edhe në kom ditë që pika është në rregull dhe s'ka nevojë as për kontrole. Ndodhemi në Koshare, në territorin e Kosovës, pra në pozicionin e UÇK-s dhe dëshirojmë që disa fjalë për këtë pikë, për luftimet që keni bërë në këtë pikë. Ne këtu jemi në brigadën 138 Agim Ramadani, pas luftimeve tash para që janë bërë, kemi arritur që të marrim pozicionin serbe dhe të futem diku në thellësitë të Kosovës, domethënë fshata Koshore Botush. Kjo ka qenë një ndër bunkerat serb, mirë po tash është nduar tona. Këtu rrim e kemi një farë strejmë tonin, mirë po ne pikat i kemi prej këtu 4 km me poshtë. Edhe prej këtu i japim urna që ka më bënë, që ka më pëllu. Që i morim prej brigadës atje lartë. Po pa të dëshirë, mundin edhe të prezentoj edhe funksioni juaj. Po, unë jam Shasir Krasnisi, jam nga Grabanica Klinës. Kam qenë në luftarë me parë, isha i plagosur në Kosovë, pas shërimit që kam kryu në Gjermani, kthejem tash Kosovë dhe jam shumë i kënaqur që kthejem. Dhe kur ktheva këtu e gjeta që vllaznit tonë me gjakun e derdhur, e kanë shliru, do me thonë, është hera parë në historinë e shqiptarizmit që thejet kufini, shqiptarë e shqiptarë. Mirë po këten e duhet të mbrojmë me ata gjak që kemë dhe do të derdhim gjak sot jetën e sot ka nevoj që mos të qesëm kufi mes shqiptarëve më për jetë. Jem me qit krejt tjertë jem marrë për Gjermanisë to. Jem për herë të parë kom taku Ukën në Papaj, u konë NATO, u konë 11 NATO-s shtu. Edhe u konë shumë interesant, ku për njaj të episkat ushtarëve, kishë borë randë u konë të rashi, edhe në zohën gjofta, se kështu se shesha se u konë tërë shumë, ju episkat kemë zlezë një cigare, drita, ndryqime, kësi sene. Edhe unë pjafronë në ngatë dhe pjalezi shkrebë, në pjafoj shumë episkat më sëstu, do të kërkush ty. Tha ik, ma ngjiti për kraje, për mështin rresht aty, më pjafoj, tha shatë gjithë më kështu.
edhe u domna, ajo kon një pik tjetër, vrejtoria o thirke, mi batalion tjetër, unë jmë kon mi batalion të prend marashit. Ka pas raste ku folëshim në përmjet radiolije dhe në përmjet komandantit, që në odhë heqke, e folësh edhe unë me tabdin, vi që janë isha zonin, shtu, folëshim thëjke, ha, lasi një shdrypje një një ka nga për shdrypje në këndaj në botur, se i nga konë për balë, i bjen kjo pjesë, me atë pjesën në nëj. Me ukët kemi marrë pjesë shumë aksione, aksione një ndër ma të rëndësishme të ka qenë në Shkoz, në vendin i quajtur Shkoz, ku aty kemi hasë edhe në mina nga forca serbe, po mirë po edhe nga bombardimet e NATO-s. Aty ka pas disa ushtarë vrarë, ku ndër ta kanë qenë edhe me kom të humbun. Kemi hasë në një minë toksore, ku u ka thëjke gjithmonë, aty kur ka minë, thëjke ka armik. Po armikët do më thosh duket vesh me forcë. Këtu në Koshore kishim shumë të plagosën edhe krejt ushtarë të shpërndonë, ndaj këne joj nga bashkë me kolegen, ju epshim ndimin të plagosërit edhe nga vdër shkëndim se kishë shumë të plagosër edhe për thirëm komandonë më radio lidhe, thash kur kur s'po nga ndimon, jemi mjetë vetë edhe u ka edhe bjeni nga kanë thirë të mendu që na jemi tash më vijat para fronde, kemi mjetë vetë edhe jemi të rezikume, po thënë ku jeni këta, edhe kishin përgatit me njëherë një sitën që me orë neve me nëndimue. Edhe një aksion më kujtohet që është kënë, kemi zjatër e kam kërkur edhe se u kundërpërgjigjë në forësat e kundërshtarit, mendova se do të pësonim në këtë rast, natërisht afër ishim, po këta ishin shumë thellësi, atëherë kam thënë urdhër të hapet zjarr frontal nga të gjitha llojet e armëve, duke tërhequr vëmendjen kundërshtarit, që të mbulohen me zjarrin e këtyre, të mbulohen tërheqja e këtyre, të shekukës dhe venet dhe të shokët të tjerë. Por edhe në ato pozicione, ato rregullat tjera, këta gjenin vëmë dhe depërtonin dhe në të mirën e hecjes, ose të përparimit, sa më të shpejt drejt të, me fjatë, ligujtimit të forcëve të kundërshtarit, të nxjerrë jashtë luftimit atyre edhe të hecjes të përparimit të forcëve tona në territorin tonë të Kosovës. Ani turi çmimi të sonë sot aty të alçet me sot. Gjera. Edhe pas përfundimit të luftës, komandant Uka nuk ju nda ushtrisë. Për të ushtria ishte e shenjtë, po atë sa ishin të shenjta, edhe atë dheu dhe liria. Shaqiri do të bëhet pjesë e trupave mbrojtëse të Kosovës, ku në shtabin e përgjithshëm kryen detyrat rëndësishme duke vazhduar njëkohësisht edhe ngritjen profesionale. Kapitan Shaqiri ka qenë një pjesë e një boshti shumë të drejtë të tërheqjes nga vlerat e ushtrisë lindore të Kosovës, të cilat kanë qenë të transmetuara në trupat në bojtë të Kosovës si trashëgimtari e ushtrisë lindore të Kosovës. Dhe kapitan Shaqiri do të ishte personifikimi më i duhur i vlerave të ushtrisë lindore të Kosovës, i tiparëve të një luftëtari i cili në rrethana të reja, në rrethana të jashtë luftës dhe të paqes, din të bëjë dhe din të zhvilloj strukturën e mbrojtjes Kosovës, siç kanë qenë trupat mbrojtje Kosovës, duke ditë mirë filli edhe sukseset shumë të larta që ai ka arritur gjatë zhvillimit të trupave mbrojtje Kosovës dhe sidomos një nga kuadrat e shkolluar nga trupat mbrojtje Kosovës si oficer i dalë nga Akademia e Mbrojtjes Kosovës dhe Komandanta e Trajnimit dhe Doktrinës si një ndër oficerat e parë të shkolluar në këtë akademi. Në shtabin e përgjithshëm ka qenë oficer për mbrojtje të sigurisë. Kemi punuar 4 vite me Uken. Mas një kohë ai ka shku në shkollën e oficerve në akademi ushtarake. E thira në akademi, e folja me Ukën, thash, Ukë, qysh pe kalon atje? Tha, motër shqiptare ma bëj ke gjithë. Tha, mirë, tha, pe kaloj, tha, veç ma mirë, tha, në luftë kam qenë. Tha, atje në luftë, tha, jo më konë, tha, tash, tha, më ka në shtita si më bërgë, tha, për dohet mi krytë gjithë ato trajnime. Edhe, tha, mirë vetë, tha, zdi që më kanë që, tha, mua atë, tha, une, tha, prej shkolle, dë vërtet ai falapa kry shkollën e mesme ka shku në luftë. Tha prej shkolle kam shku, tha në luftën, jo mik pe mësimi, boni hajgare. Tha prej shkolle kam shku në luftë atje dhe tha a petum kam pru pe luftën në shkollë. Më shtarë në shtab dhe më ka drejtu, tha unë e qysh sot nuk do të vijoj më shkollimin. Edhe thjesht ne nuk e kemi pritë, në me gjithë dëshirë dhe bullet që e pomë se kishë nevoj se Shaqiri ka qenë thjesht i rinë mosh dhe i duhet trupa mbrojtës të përgatitet një oficer i nivelit. Thjesht e jemi ulë, kemi biseduar me të,
tamam në mënyrë vllaznore, jo në cilësinë ushtarake dhe i kemi kërkuar nikosisht mirë po edhe kemi shurdhur. Që çeso detutit ti kemi bashdu. Për ndryshe as në shtabin e përgjithshëm nuk kemi qenë pjesëtar i saj. Ka shkuar në vikend në familje dhe është kthyer dhe ka vazhduar. Më kujtohet janari i 2004-tës, ku është si kadet këtu. Ka qenë një ndër kadet më dallum. Si në teori, ashtu edhe në praktikë, sidomos më i më cek në ushtrime të fitnessit fizik. Ka qenë një ndër më të forte dhe të më të partë. Ka pas përgatitje shumë fizike. Ashtu si gjatë luftës në ushtri në Çlirimtare të Kosovës, edhe në trupat mbrojtëse të Kosovës, Shaqiri dallohet me përkushtim ndaj punës, respektimin e hierarkisë ushtarake, zbatimin me përpikri të detyrave, ndihmën shokut, besnikrinë ndaj atdheut. Më 26 mars të vitit 2004, Shaqir Krasniqi diplomon në gjeneratën e parë të shkollës oficerve të trupave mbrojtëse të Kosovës, në Akademinë e Mbrojtjes Hamës Jashari. Kapiten Shaqiri betohet se do të respektojë e do të zbatojë të gjitha detyrat e përgjegjësisë, duke qenë për herë në shërbim të atdheut. Në ceremoninë e diplomimit marrin pjesë edhe familjarët. Një rast i mirë që pas trajnimit intensiv tremujor të çmallet me ta, sidomos me vajzën Albionën. Patë rastin që kemi ftuar ndërmjet e tij të ngushtë për të marrë pjesë në ceremoninë dhe ahëngën që zakonisht organizohet në objektet e komandës dhe trajnimit dhe doktrinës në trupat mbrojtëse të Kosovës. Dhe gjithsesi, ndoshta për faktin që ky ka qenë një rast i veçantë, diplomimi i gjeneratës së parë të oficerëve të TMK-s, apo edhe për faktin që ky ka qenë një ndër takimet tona të fundit, por gjithsesi ka ngelur në kujtimet e mia si një ndër kujtimet më të mira dhe më të freskëta që unë sot do ruaj në memorien time për kapiten Shaqirin. Pas diplomimit në shkollën e oficerëve dhe pas disa ditë pushimi, kapiten Shaqiri pritej të riniste punën në shtabin e përgjithshëm të trupave mbrojtëse të Kosovës, në departamentin informativ, ku do të zbatonte në praktik atë që kishte mësuar në shkollë. Por pak ditë përpara se të riktheje në mesin e kolegëve, me ide të reja e vizion të ri për forcën mbrojtëse të Kosovës, në mbrëmjen e së martës, më 6 prill 2004, nga një pritë zënë te ura e Bistricës në Dollov, zbrazen Breshëri Plumbash mbi luftëtarin e Liris, kapiten Shaqirin, që po udhtonte me makinë së bashku me nënën. Kapiten Shaqiri jep shpirt në prehrin e nënës lush të plagosur. Atë ditën e vrasjes të kanë 6 prilli, ditë e martë, në ora 7:30 minuta, i në dalë për shpije që të tha, në anë që dojë më shku të një i lakë ndëllovë. Sa shpak shumë, bra, sa që tha, sërim shumë 10 minuta, dhe i në dalë për që të unhet. Qike qike tina mu ka flugë mas, dhe ku ma ngrëke, ka këthuj, ma ka hek për dure dhe ka lanë në Balkan. Tha ju, tha, më së merë. Edhe këna dalë për dyrë, e jena njës, jena shku ty ku venë. Kërë bërë rafsh në ora 8, kem nëjtë mësafirë gjësure, kërë bërë në ora 8, jena dalë për atyhi. Dhe kërë jena dalë qa që më qarrosë së këmë pa në kërë me hinje. Krejtë jem ka në hëptë. Edhe këna hinë kërë edhe jena kanë ty ku venë bashkë. Ftyrën njësë sësa ka hecë rrugës, ftyrën vishë për meje ka majtë, nuk së këthy, as rrugën zdia ka këshyrë. Kër këna ardhen, kanë 8-10 minuta, mi një uërë. Vishë gumat e para, kër kanë shkel një uërë, i kumë në i dëkrisë, ma parad janë shotë, së kumë dita fargurë, ka kapë guma, ashka anë, ka kërsi 2-3 tak-tak, të nana kanë gërë rafalë. A i me thonë, një 2-3 fjalli ka full, me thonë, 2 minuta nuk e kanë gjallë ma shumë. Një 2-3 fjalli ka full, edhe me njëherë akum pasi, a i s'ka kur gjënë a kanë shua. Zi e piklim, për familjen, bashkë luftëtarët, miqët e të afërm, për Kosovën, për shqiptarët. Thank you.
Grabanica është një fshat të afër Klinës, që pas luftës fatkesisht është goditur shpesh herë për pritave të zeza. Janë katër pjestarë të që kësë që janë vrarë pas luftës. Pas luftës kanë ndodhur vrasje tjera, që e kanë troditë këtë mes shumë, këto dhe Kosovën. Dhe sigurisht që kjo është një zi e madhe kombëtare, një tragjedi kombëtare që ka ndodhur ato vite, ndër cilit edhe Shaqiri, si kapiten. Gazetari është ai që kur ndodhin këto ngjarje nuk ka orar. Unë kam dëgjuar në orëtën brëmës me njerë, kur kishtë ndodhe e pritë, për një pjestari, të më kështë dhe për gazetës e pokare e atërë ku punoja. Dhe është dashët me një herë qëkojnë vendën e ngjarjes. Mandej të përjetoj ato qase të randa të zisë familjare, e qële është ndrodhe një një zi komptare. Unë i kam zënë si gazetarë ato qase, të asaj dhimbje dhe plagosis nënës, dhe lotën e saj dhe lotën e gjithë tjerëve. Dhe përshka këse ka qenë shumë i afërt me shokt. Doshta nuk është te për të them që kishte e prorë është arakë cilët për hëtë parë në ato momente u shihe lotin sy, kështu, për pashluftarën e tyre, edhe për arë prorën e tyre. Vrasje në Ukës, unë nuk e di, rast ma matë prekshëm, në luft nga kam vrasë shokt, po ma fështire kena pas me Ukën që jo vra, se sa në luft që e kemi dit në luft për qa jemi shku, dojë më vra, do, veç në ka prikë gjithve, edhe mu më ka prikë se kemi punu 4 vite në zyre. Rasti Ukës, a e kalon një zbrasin të madhe në shtri. Në kalon neve një kohë gjatë, muj me thonë që nuk s'kemi mujtë as me punu, se ka qenë punëtori madhë. Gjdo trajnim që kemi qu që ka punuaj shumë për u shtri. Jo pse kom djallë, nuk i ka bë kërkuj keqë. Se dhe djallin edhe krejtë kur të bë keqë, qërë do të me thonë edhe vladi jam e i keqë, po kësë cantë keqë, si thmi, e derin qatë mosh, 28 vjetë për nonë, si mu ka vra, a i të keqë, kujës t'i ka bë. Kushtë mund me dalë, se jam e sëj me thonë që shtu më ka bë që kjo insanë. Kush e vrau? Si e vrau? Pse e vrau? Pse 6 prilli 2004-s vazhdon të mbetet misterë? Janë pyetje që kërkojnë vetëm një përgjigje, të vërtetën. E vërteta është borxhi ynë ndaj dëshmorëve të lirisë.